Në ratë partë dhe thoja, zotin ish-ministrë, se Ukraina nuk e lëshoj, mu vjen keq, nuk po debatoj, po vjen tjap sa fakte, Ukraina nuk e lëshoj Krimean, ata ran, u vran bi 14.000 ushtarë Ukrainas në luftën ruse, ndaj Krimean, pra ne nuk është, amin, 14.000 veta nuk janë pak. Dhe e dyta, përsa i përket brezit të ri e rus, që po rritë që thot zonja që i pëlqen Coca-Cola-t, do të shikojmë se çfarë po i ushqen media ruse këtij brezit të ri. Dhe ata në mendimet e tyre kujtojnë se në Ukrainë, ukrainësit janë nazistë të cilët po vrasin, ashtu si që po lufta në Krime, të cilët po vrasin në shtesat, në shtetasit rusë, në shtera si bashkombasit në Ukrajin. Pra ndaj u kryua dhe këj konflikti i grekve që u vran këj tre grek atje për të treguar që ukrajinasit janë nazist dhe ata po navrasin bashkombasit tanë. Dhe ajo rinia nuk do të thot që i eri për qenë Coca-Colën dhe të mos jesh atletar për të ushqenë në televizor pamje ku po shikojnë bashkom si tuaj të masakruar nga Ukraina si të atje. Pra duhet të kuptojmë edhe këtë. Efekti propaganda. Unë do të edhe një tjetër, jam dhe një lajmë si breaking news tani. Ambasada Amerikane, për të përforcuar të gjitha zonja, Rusia nuk kërkon krejt Ukrajinë, Rusia kërkon Kievin. Dhe Rusia do marrë Kievin, biles breaking news mund të jatë të tjimë se. Pro-ruse. Ambasada Amerikane në Kiev, është tërhequr dhe ka quar ambasadën amerikane, pra ata nuk do t'jenë më në Kiev, kanë urdhëruar shkatrimin e çdo rrjeti telefonik dhe kompjuterash që kanë, dhe ata do t'a çojnë ambasadën e tyre në qytetin e Lvivit. Bravo, në qytetin e Lvivit. Pra kjo tregon që tregon atë që do të bëjnë rusët, që rusët duan të marrin Kievin, edhe një lajmë që sa po e mora tani është se ushtarët rusë kanë kaluar në formacion, në pozicion e luftimi, pra nuk janë më në ato pozicionet e gatishmërisë, po kanë kaluar në pozicion e luftimi si pas Pentagonet, ata sa e dhamë për para një ore. Shiko, kjo të regon, për mendimin tim është, u po të temptoj që Rusia ishte në drejt në vetë, edhe si zonja me që përmondi Gjorgjin, Rusia është në drejt në vetë të influencoj në këto vënde ku jetojnë rusë, ku jetojnë kombë në bashkombas rusë, në këto vënde ka të drejt të influencoj apo të kërkoj që këto qeveri në këto vënde të respektojnë pakisat e tyre. Dhe në qovë se me influencën e tyre, ato arrinë që të fitojnë pushtetin dhe në pushtet, në këto vënde pra influenca pajësore vlasim, influenca të dhunqme, influenca pajësore, në qovë se ato arrinë që në këto vënde qeveri të kthehen nga pro-Ukraina, se për shembull, në pro-ruse, nga pro-perëndimore.